ta fshehim armën gjatë kohës që theret kurbani dhe të thomi të themi Bismillah Wallahu Ekber Allahumma minke wa leke Allahumma tekabbel minni. Pra thuhet Bismillah Allahu Ekber dhe drejtohet në drejtim të kiblës. Thuhet kjo lutje pra me emrin e Allahut, Allahu është më i madhi, o Zot, kjo është nga ti dhe për ty, o Zoti im, pranoje këtë nga unë. Dhe sigurisht që duhet zgjedhur kurbani më i mirë, qoftë dash, dele që plotëson moshën, ose të jetë diçka nga gjedhët e kopesë, ndonjë lopë, ndonjë prej bagëtive pra që ju ushqeheni nga to dhe Allahu i ka lënë ato në shërbimin tonë. Kul inna salati wa nusuki wa mahjaja wa mamati lillahi rabbil alamin. Thuaj namazi im, kurbani im, jeta ime dhe vdekja ime i takojnë vetëm Krijuesit Fuqiplotë Allahut tebareke wa teala. Andaj, pastaj duhet të kemi kujdes edhe mos të therim kafshën në sy të kafshëve të tjera, po ashtu të kemi kujdes gjatë therjes së kafshës, mjeti të jetë pra i duhur dhe ai mish të shpërndahet për të varfrit, jetimët, skamnorët, të smurët, nevojtarët e kështu me radhë.